Këto pupat që na kishin munguar deri tani, ne i sollëm. Janë çorape me sholl poshtë ose në trajtë pupash i quani shpesh, të buta për të lëvizur fëmija përbrenda në shtëpi ose në kopshte, çerdhe, në kënde lojrash, ku të dëshironi ju mund t'ja vishni. Janë komplet me një qafë që shkon goxha sipër, nuk hiqen kollajshëm nga këmba dhe është komplet në trajtë peshqiri nga brenda. Tani masat fillojnë nga masa 16-17, që është që janë këto të treja këtu si dizajne, vazhdojnë me masat 20, 21, ka masa 18, 19, që duhet jenë këtu midis, ka 18, 19, siç është kjo për shembull, ka 20, 21 edhe deri te 24, 25. Kushtojnë në vlerën 4000 lekë pala, të lehta, praktike, ja po e hap dhe njërën që ta shikoni më kollaj. Ja si është nga brenda dhe siç u thash, 4000 lekë pala.